që zgjidhja është protesta. Proteste për gjithë përgjërsa të rëzojmë këte qeveri, me qëllim në vetëm për të rikthyë të drejtë në votës të shqiptarë. Për të rikthyë zbatim në kodit zgjedhorë. Për zbatua ato norma, ato regula që janë të domosdoshme për një proces zgjedhor, të themi normal, largë të përsosur, por normal. Nuk undala këtu në qindra milion euro të shpërndara nga klanet e drogës për votën. Nërë një partinë e doshit, se nuk dim sa ka shpërnda Edi Rama, po ma shumë se doshit ka shpërnda, shumë herës e shumë e i pasur. Doshit i rritet partia pa bërë asë një ditë fushat, vetëm me një takim komemorativ për të sulmu mua, i rritet partia 220%. E kuptoni ju? Pra, unë them që qytetarët ja u kemi borxh këtë bisedë. Çdo demokrati ja kemi borxh. Çdo mështetës ja kemi borë, jo për të justifikuar kur dobësi tonat, metat tonat, jermën, nasë një mënyrë, ama për qenë të vërtet, për qenë të vërtet. Ne themi se kjo zgjedhje nuk bën, por ne zgjedhje meritojmë. Ne jemi njerëz të cilë duhet votojmë si të votojmë fqinë tanë, si të votojmë vlezri tanë Kosovë, kaqë morë, si të votojmë shqiptarë në Macedoninë.